Kryetari I Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka vijuar turin e bashkëbisedimit me qytetarët duke u ndalur në Berat, fush mbret të Elbasanit dhe në Peqin. Basha është njohur me shqetësimet e banorëve për papunësinë, çka I ka dhënë ata në kufijtë mbijetesës. Listat në përdyqanët e bukës dhe ushqimeve janë rritur aq shumë, sa nuk u japin më as verësie, ndërkohë që bizneset po shkojnë drejt falimentimit për shkak të rritjes së taksave, çmimeve dhe gjobave korruptive të punojësve të tatim taksave. Banorët shprehen shqetësimin për largimin me pat drejt nga skema e ndihmës ekonomike dhe futjes në të të miqve dhe familjarëve të qeveritarëve. Gruan e kam 80% qore, më kanë nequ edhe për krajen. Qunin e kam smur, I vetë jam pa punë, jam 60 vjeç, ku do ushjem? Po paca për të ngrënë, më dënof Zoti I lartë. Në qoftë se shumica për jush këtu në Berat, të djathët e të majtë, mendoni se kjo nuk është as pak rruga e duhur, e punësimit, e paksimit varfërisë, e të ardhmes dhe perspektivës për të rinë me votën tonë. Ti japim një mesazh të fortë, kundër papunësisë, kundër varfërisë, kundër mos mbajtjes premtimeve dhe kundër mos bërjes asgjë për të mbajtur premtimet. Rritja e çmimit të energjisë dhe papunësia kanë bërë të pamundur pagesën, I thanë bashës banorët në fushën mbret të Elbasanit. Miliona euro janë hedhur në investime luksi në Elbasan, të cilat nuk kanë hapur asnjë vend të ri pune, vetëm sa kanë mbushur xhepat e qeveritarëve dhe rritur borxhin për qytetarët. Taksat janë rritur, çmimet janë rritur, tha Basha, ndërsa buxheti të shtetit I mungoi 100 milion dollar vetëm në 4 muaj. Kemi shku në fund për copën e bukës pa vuj. Energjia elektrike është rritur shumë. Nuk kemi gjendje ta paguajmë rë birr. Taksat I rriti, çmimin e energjisë e rriti, aksizën e naftës e rriti. Paktën janë të borxhin. Jo, e rriti dhe borxhin. Ku janë parat? Të paktën mbaronte rrugën, as rruga nuk mbaron. Ku janë parat? Ku janë 100 milion dollar që I mungojnë buxhetit shtetit për periudhën janar-prill? Përgjigjja vjen me votë me 21 qershor. Do pranoni me votë me 21 qershor këtë regjim gënjeshtar mashtrues që nuk hap vende pune që vjet nga lekët e taksave apo do ta refuzoni? Situata e rëndë ekonomike ka detyruar shumë familje dhe të rinj që ka peqini të emigrojnë. Pronari I një bari I tha bashës se edhe kafen që kushton 40 lek e pinë me emrin në listë. Në 2 vjet peqini nuk ka pasur asnjë investim, janë ndërprerë subvencionet për fermerët e nga ana tjetër janë rritur taksat dhe çmimet. Kryetari I Partisë Demokratike tha se më 21 qershor është momenti për të ndëshkuar me votë këtë qeverisjen për të miratuar ofertën e zgjidhjes së halleve dhe problemeve të qytetarëve, ofertën e investimeve që hapin vende pune dhe jo të atyre që mbushin xhepat e qeveritarëve. Vjen fëmia vogël të morë gollore mbrëmset, nuk ka lekë dhe hapa gollore. Ku të gjej unë? Vjen pi kafe, 400 lek, 300 lek. Shkruaj emrin se s'kam. Ku do vë ky popull? Ku do vë ky njerëzim? Po ikin gjithë në Gjermani në Akegja. Këtë kohë krize ka nevojë për zgjidhje të vërteta, zgjidhje të mëdha. Dhe ne kemi një platformë të ulim me 25% çmimin e energjisë dhe të falim të gjitha kamat vonesat. Të ulim taksat në nivelin më të ulët në Ballkan. Të imponojmë taksën e sheshtë. E të punojmë së bashku për rritjen e rrogave dhe të pensioneve. Ndihmë ekonomike dhe financiare për ata që prodhojnë dhe punojnë, për të qëndruar në krah punës, për të qëndruar krah njerëzve të punës dhe punës ndeshme. Cila është oferta nga krahu tjetër? Sharje, fyerje,